duhet të kesh spari për voj, ndoshta që ta dish se çfarë dëshiron për vetë vetes. Nashta veç i pyet fëmijët, ata e din. Sinqeriteti ndoshta me vetë vetën. Po, për mu që ka me qenë vetë vetja, është kur unë jam e gëzushme. E gëzushme, ta është së po thëmë veç unë e kur keshë, a. Po, po. E thranona, po, kur je të uni mirë. Kur unë njëna mirë, unë e di që jam vete. Adene, kur sje të uni mirë, është diçka që ti së po njështë si vete. Do më thonë, gjendja jo naturale, unë e besoj që është muni mirë. Edhe besoj që edhe kretë, që shë funksionon bota është që ti muni mirë.